Numri aksidenteve dhe fataliteteve si pasoj e tyre është rritur ndjeshëm në 7 muaj të partë të këti viti. Në harku në muajve janar korik, humbe njëtën 118 persona nga 88 në të njëtën përjull të vitit para ardhës, duke rritur me 34%. Në rritje vjoj edhe numri personave të aksidentuar, ku si pas instat në 7 mujorin e paru aksidentuan 1050 qytetar nga 824 në të njëtën përjull të vitit 2020. Numër më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grup mosha 25 deri në 35 vjeç, duke zënë 27% të numrit të aksidenteve gjithsej. Aksidentet në këtë grup moshë janë ulur me 20% krahasuar në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në 7 mujorin e 2021, shit aksidentet rrugore në 15.7% të rasteve kanë ndodhur si pasojë e sjelljes së këmbësorit. Numri më i madh i aksidenteve ka ndodhur në Tiranë me gati 40% të aksidenteve në rreth vendi, ndërsa pasaj rënditet Lezhë. Lirimi i masave kufizuese si dhe shtimi i qarkullimit të automjeteve si pasojë ardhjes së migrantëve dhe turistëve të huaj, duket se kanë ndikuar në shtimin e aksidenteve dhe vdekjeve si pasojë tyre.